Televizioni 6+1 Vlora, pak ditë më parë realizoi një kronik për transmetimin e shqetësimit të qytetarëve, të banorëve të lagjit 10 Koriku për një sër problematikash, të cilat kanë të bëjnë me mungesën e infrastrukturës në këtë blok banimi, si dhe mungesën e rrjetit të ujit të pishëm dhe rrjetit të kanalizimeve. Pas transmetimit të ngritur edhe mediatikisht, në rrugën Xhavit Vranaj është realizuar brenda pak ditësh investimi për vendosjen e rrjetit të ri të ujit të pishëm, por sipas banorëve, ky investim i vetëm nuk mjafton. Ujrat e zeza, sipas tyre dalin ende në sipërfaqe, si rrjedhoi e çarjes së rrjetit të ri të kanalizimeve. Banorët ndër vite vazhdojnë ende të kërkojnë rehabilitimin e segmentit rrugor në brendësi të lagjes. Ata thonë se pavarësisht ankesave dhe kërkesave të shumta, deri më tani asgjë nuk është realizuar. Banorët tregojnë se madje kanë humbur edhe shpresën se mund të ketë në vazhdimsi investime të tjera. Hajdeni me mua të vemi këtu. Të tregoj këtu unë juve. Ku është sekreti kësaj pune? Shiko tani, këto janë ujrat e zeza këtu. Dhe këto dalin këtu. Këtu është bllokuar se këtu do kanalizim. Dhe me ta në shtëpis këte i do kanalizim se të gjitha ujrat e si për me. Që kanalet janë byllur nga brapa kësaj godinës, derdhen të gjitha këtu. Ama nga ere fundit ku folëm së bashku, me sa duket një ndryshim të vogël e kanë bërë. S'kanë bërë asgjë ata. Tubacionet e ujtë pishëm. Okej, tubacionet neve i kemi. Këta kanë vënd tubacionet të reja, sepse do vënë sa hatet, se neve kemi që në 51-shin që janë bërë këto shtëpi këtu, nuk kemi patur sa hate, kemi ujë 24 orë nga tuneli ujtë ptot. Ama mund të cilësosh edhe këtë sa tani, pak investimin e vetëm ndër vite, apo jo? Tani, ky investim që u ka bërë këtu, ka bërë vetëm për kanalin e ujrave, e bërë i shteti për kanalin, për leverdin e ti, jo për neve. Po, i vetëmi ndër vite. I vetëmi. Ky, kurse ky tani, blokoj kanalin këtu, se dilte këtu e derdhe i atje, ky. Ky u blokua tani totalisht, atje u ka bërë gropë, këtu kam betur në vete, edhe këtu s'ka kanal. S'ka fund këtu. Këtu u bë më keq. Këtu duam kanalizimin. Kanalizimi rreth e qarë kësaj shtëpis të bëhet kanalizimi, të hapet kanali nga mbrapa, të derdhet kanali të bacha këtu që është puceta, edhe të shtrohet rruga. Shiko, nuk erdhen për rrugën, këta erdhen për planet e tyre që kanë me përkalimin e kohës, vunë kablin e internetit të të ardhmes, vunë e ato të tubacionin për të vënë ato, për të zgjidhur satën. Problemi këtu është të shtohet rruga, valla. Tani këto grupa u bën më shumë, ai çik nivel që kishte ku po bëdis nivel, ku si dove këtu ajta? Ula. Tash i garë, ashtu është ajo, ai ja u shkoj gjatë atij, shikoj atij. Po them, u bë një investim. Ore, su bë për ne kjo më valla. Po. Su bë për ne kërkuam rruga të sistemohet. Rruga nuk shtrohet, do shtrohet rruga më valla. Po këtë më them, çfarë duhet më çfarë bën ata? Ata bën për shaftë të tyre. Në kërkesa juaj e vend. Të shtrohet rruga, të shtrohet rruga, sistemohen ato kanalit të kjo zonja. Jura e zezën. Dalin gjithë mbi të. Edhe kanalet janë sistemuar. Në to, po asgjë, po s'u bë. Nuk bëhet që tham ne. U bë për ajo që ka këta plan bashkia, sa bëtoj projekti tyre, shumë. Këto projekte do të vazhdojnë? Nuk e di, atë di, nuk e di qa bëjnë ata, këtu di një gjithë që, këtu thot i marën, hape prap grupat nesmen, hape prap bulohet, hape prap para i dhe në dëmë për mojë arë. Për gjatë segmentit rrugor, Xhavit Vranaj jetojnë çdo ditë rreth 50 familje, në rrugën e cila shtrihet në brendësi të lagjes 10 Koriku, banorë përballen gjatë gjithë kohës me rrjetin e amortizuar të kanalizimeve, mungesën e infrastrukturës rrugore, si dhe mungesën e ndryshimit për gjatë mbrëmjes.